stafat kryqytetit, u zhvillua ndeshja e parë e turit parë në kuadrin e Kupës Kampionëve të Europës. Para Partizanit qëndronte skuadra e njohur Celtic, 31 herë kampione e Skocisë dhe në vitin 1967 kampione e kontinentit. Qënë minutët e para, Partizani filloi të rrezikonte portën kundërshtare. Aksionet e fuqishme dhe saktësia e gjuajtjeve e zhvendosën gjithë lojën në gjysmën fushën e mikëve. Pas një presioni të vazhdueshëm, në minutën e 35, Partizani arrin të shënojë golin e parë me anën e Moratit. Skuadra jonë vazhdoi të sulmoi duke krijuar mjaft raste shënimi, por pa rezultat. Vetëm në pjesën e dytë të lojës, Skocezët hedhin vështrimin nga porta e Partizanit. Celticu kalon në lojën e tij të njohur, sulmi i shpejt i vazhdueshëm me një ritëm të pandërprerë. Tani Partizani luan sa në mbrojtje në sulm, por rezultati mbeti i pandryshuar dhe skuadra jonë fiton kështu këtë ndeshje me rezultatin 1-0.